Opozita deklaron se qeveria e majt ka dështuar në premtimin për shëndetësi falas dhe ky është momenti sipas kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha që majoranca ta tërheq këtë premtim elektoral. Por ministri i shëndetësisë Ilir Beqa i replikoi me Bashën nga salla e kuvendit, duke thënë se opozita e sotme deri dje në qeveri e harroi në çfarë gjendje të miruar e la sistemin shëndetësor. Ministri Beqa i pohoi se qeveria nuk do të bëjë asnjë tërheqje nga premtimi për shëndetësi falas. E gjetëm shëndetësin me spitalet pa furnizuara dhe me borgje. 40 milion dollar borgje kishte në shëndetësi, janë shlyer deri më sot 60% e këtyre borgjeve. Ndërkohë, listën e barave spitalor e zgjeruam me 200 barna, fondi i përgjithshëm u rrit me 50%, ne jemi vendosur të përmbajemi angazhimit